Vijojmë që ndrojmë ende me Lorenz Vangjelin në studio, ndërsa do t'i themi më mbrëma edhe pedagoges dhe psikologes Ariana Muça. Më mbrëma Muça. Më mbrëma Matilda, falemderit për ftesën. Ariana, unë do doja da nisim bashkë biseden në një tjetër këndvështrim, në faktu shumë e trishtë dhe është një ngjarje e tronditëse. Data shënoi 1 mars, unë jo paqëllime kam përkuar. 1 marsi është edhe dita ndërkombëtare për diskriminimin zero. E ndodhur 114 vjet më përpara, ku një grupim grash në Shtetet e Bashkuara të Amerikës u ngritën në protest për të kërkuar drejtat e tyre. Dhe sot, një ngjarje tragjike e trishtë gati-gati me një si një serial killer është ka ndodhur në vendin tonë. Çfarë i bën ose nga ana psikologjike çfarë ka bërë këtë autor të ndjek këtë lloj dinamike të kësaj ngjarje të rëndë? Më vjen mirë që e hape me ditën ndërkombëtare të asaj që ne i themi diskriminimi gjinor. Në fakt në Shqipëri ka vite që po luftohet që ne të kemi barazi gjinore. Dhe për aq kohë sa ne kemi këto lëvizjet kulturore brenda vendit, atë që ne i themi ai emigrimi qoftë nga vendi dhe jashtë vendit, por qoftë edhe nga ato vendet e vogla kundrejt zonave më të banuara, pra flas nga zonat e thella rurale kundrejt zonave urbane, ka bërë lëvizje të kulturave, qoftë edhe të atyre që ne i themi ndryshim të mentalitetit, por që individi nuk mund të ndryshojë si dita me natën. Sepse ne rritemi në ambiente familjare, rritemi në zona kulturore me tradita dhe është e vështirë edhe pse ti lëviz nga një krahi në tjetrën, ti të ndryshosh mendsin tënde, pra të kesh një qasje, aq më tepër kur ne po kërkojmë që kjo barazia gjinore të reflektohet jo vetëm në marrëdhënie pune, por të reflektohet edhe brenda për brenda familjes. Është shumë e vështirë ndonjëherë që të gjejmë këtë barazi gjinore ku buri dhe gruaja të ndihen të barabartë midis tyre, qoftë në rolet që ata kanë brenda familjes, por qoftë edhe në rolet që marrin jashtë familjes. Unë do të thosha që në rastin konkret, në fakt, zë shumë pak vend ajo pjesa e barazisë gjinore, por duke parë edhe mënyrën e vrasjeve që individi ka kryer, problematikat që ka pasur me personat e njohur familjar, qoftë edhe me problematikat që ka pasur vetë si individ, unë do të thosha që ky duhet jetë patjetër një individ i cili duhet të pasur probleme të shëndetit mendor që kanë qenë të pakuruara. Kjo është hipotezë, po, patjetër që e dyshojmë gjithë me gjithatë, po. Patjetër, patjetër që e dyshojmë për vetë faktin sepse gjithmonë mjaftohemi me një dënim. Sa herë që kemi një vepër penale, në rastin konkret një vrasje ose qoftë një tentativë vrasje, ne gjithmonë shpresat i mbajmë te dënimi maksimal që duhet marrë individi. Atëherë këtu tek dënimi maksimal, bëjmë një sqarim Ariana, kemi edhe zoti Vangjeli pak më herët, në fakt zoti Vangjeli përmendi edhe drejtsinë e re dhe konfigurimin e gjykatave. Në 2003-shin është akuzuar dhe ka vuajtur dënimin prej 3 vitesh ky autor Dan Hutra për arsyet e përdhunimit të një gruaje. Në 2007-ën është futur në qelim me veprën penale të vrasjes së ish bashkëshortes së tij të parë. Ka marrë dënimin aty dhe ka ende dyshime se sa ka qenë në fakt dënimi maksimal dhe si është shkurtuar ai me kohën për të dalë në datën 16 shkurt. Kështu që janë disa ngjarje dhe disa data të cilat ndoshta nuk na lidhen përkatësisht 100% për të mbritur tek problemet mendore, Ariana, të shëndetit mendor, se sa me mënyrën se si mund të ketë vepruar drejtësia. Kështu që dua një opinion fillimisht nga Vangjeli për këtë kronologji të viteve, po themi. Kjo është një tragedi e frikshme, është pasqyrë e trishtuar e një shoqërie e cila është në depresion të thellë, në një stres të jashtëzakonshëm, ku individi është i trysuar, qoftë nga betejë e përditshme për mbjetes, qoftë edhe nga ambienti që e rrethon. Është një histori e cila nuk ka një aktor për ta luftuar, nuk është vetëm drejtësia, nuk është vetëm policia. Është shkaqet janë të shumta, kështu që edhe mënyra e trajtimit të tij nuk mund të jetë vetëm nga një rapal. Pra, njerëz të tillë, të cilët mund të kenë edhe probleme të shëndetit mendor, trajtohen në mënyrë të veçantë,
për të izoluar, sepse ky është qëllimi final, për të izoluar që ata po, të mos, është këputur, që ata të mos kthehen, që ata të mos kthehen në një burim të vazhdueshëm të rrezikimit të jetëve të tjera. Njerëz të tillë kam me dhjetra sot, të cilët janë të lirë në Tiranë dhe shëtisin në Tiranë dhe kudo gjithë, dhe shëtisin në rrugë një lloj si bomba të programuara që askush nuk e di se ku do të shpërthejë. Ndodh kjo tragjedi dhe papritur ne kujtohemi për kurrikulumin e këtij individi, ndërkohë që do ndodh ngjarja pasardhëse dhe ne do të bëjmë po të njëjtën gjë. Është një kompleks masash ku nëse mungon një rahalk, atëre historia do të shkojë kështu. Janë kompleks masash, problemesh Ariana, apo se kryesorja është se ende në vendin tonë në 2023-shin ka një mentalitet patriarkal, edhe se gruaja shihet si pron më shumë se sa si po themi bashkëshorte. Në fakt, ne dim të gjithë që unë e përmenda pak më përpara që edhe pse lëvizin brenda për brenda vendit, e kemi shumë të vështirë që të ndryshojmë atë edukim që kemi marrë në familje, mënyra se si na kanë mësuar, na kanë trajtuar, dhe e gjitha kjo ekspozohet pasaj në marrëdhëniet që ne vendosim kur rritemi me personat me të cilët ne do të jetojmë. Për sa i takon në faktit të institucioneve të drejtësisë, nuk duhet i hyj fare kësaj çështje, sepse kemi plot raste abuzive të dënimeve që janë vërtet, unë do thosha, lënë shumë për të dëshiruar për faktin e veprës penale që është kryer dhe dënimit që është dhënë, por ajo që është e rëndësishme për t'i kushtuar vëmendje është institucione duhet të jenë, unë do thosha, në formën e një zinxhiri. Ato duhet të bashkëveprojnë me njëra tjetrën. Nëse jepet një mas dënimi, patjetër që ka aktor brenda për brenda institucioneve që merren me këta individ të cilët kryen vepra penale. Në rastin konkret mund të jenë punonjësit psikosocial pranë institucioneve të vuajtjes së dënimit, të cilët merren me mbarvajtjen rehabilitimin e këtyre personave dhe mbi të gjitha mbi rrezikshmërinë që ata paraqesin mbas vuajtjes së dënimit. Jam dakord nëse institucionet e drejtësisë kanë dhënë dënimin minimal, po themi, por çfarë kanë bërë institucionet e tjera nëse ky person ka një dosje e cila paraqet një rrezikshmëri për shoqërinë në tërësi, pra mbas vuajtjes së dënimit, si ndiqet ky individ? Pra sa do thosha, sa i vëzhguar është ky në mënyrën e të sjellurit të tij mbasi e mbaron këtë dënim? Unë do të thosha që në rasin konkret është bërë shumë pak punë, po për ta lidhur me pjesën patriarkale dhe mentalitetin që ne kemi, unë do të thosha që në përveç faktin që kemi si në rastin e dënimit të parë dhe deri tani në kryerjen e veprës së fundit që autori ka bërë, dhe i kemi të gjitha viktimat janë të gjinisë femërore, kjo e tregon edhe më së miri pjesën maskullore, atë formën e të menduarit që dominanca që bëhet në familje nga gjinia maskullore kundrejt gjinisë femërore. Ndonjëherë kjo quhet si fyerje personalitetit, si fyerje e autoritetit maskullor, dhe ndonjëherë kjo dominancë vendoset nëpërmjet formës së dhunës, që mund të jetë dhunë verbale, dhunë fizike, deri në goditjet e deri në vrasjen e marrjes së jetës së bashortes ose të bashkëtuesës. Ajo që mua më çudit është fakti që kjo zonjë e cila është dëmtuar nga personi në fjalë para se të kryej këto vrasje, si ka mundësi kaq indiferente, duke njohur mendësinë e personit, mënyrën e të sjellurit të tij për mos ta denoncuar në organet hetimore për të parandaluar një vepër të tillë? Sepse nëse do të ishte bërë një gjë e tillë, besoj nuk do të kishin pasur kaq shumë viktima. Megjithatë, nëse i referohemi disa detajeve, aq më tepër ai momenti shumë i trisht në fakt që përmendi edhe gazetaria Flutura Tota pak më herët, që gjatë kohës që ka hyrë autori në banesë, ish-bashkëshortja ka qenë duke i dhënë gjë fëmijës së mitur, dhe kjo është pjesa më e tmerrshme, më absurde, ta mendosh, jo më të kuptosh se si ka qenë ngjarja. Mund të ketë qenë një dobësi edhe e ish bashkëshortes për ta lënë të qetë, duke patur parasysh temperamentin, se këtu futemi edhe në psikozë dhe në psikanalizë. Për të mos agravuar, nga ana tjetër ai kërkonte paratë e fejesës,
shkon tek zonja në Astir, kërkon atje parat, ajo nuk i jep para, e plagos me mjetërës, nga ana tjetër, nga ty, pastaj shkon në Kodërkamës. Pra, në i far kuptimi, edhe një vit më përpara, se pas deklaratave të këti autori, ai e ka paralajmëruar që do të kishte një masakër të tillë. Po, prandaj flasim gjithmonë për rrezikshmërinë e individëve të tillë, sa është niveli i rrezikshmërisë që ata paraqesin për personat të cilët i njohin, personat me të cilët jetojnë, por qoftë edhe për komunitetin përreth. Është shumë e rëndësishme pjesa se sa jemi të ndërgjegjësuar ne si individ kur bëhet fjalë për dhunën, për ta denoncuar atë dhe për mos të bërë palë në pjesën e dhunës dhe për të tërhequr denoncimin. Ne dim shumë mirë që ligji kundër dhunës ka ndryshuar dhe është bërë një gjë shumë mirë. Atëre, më vjen konfirmim ndjes Ariana, edhe nga Ministria e Brendshme, është arrestuar autori Dan Hutra, të paktën sipas burimeve paraprake thuhet që është arrestuar, është ndaluar nga forcat e policisë në zonën e Sharrës. Megjithatë, ajo çfarë është e konfirmuar zyrtarisht nga Ministria e Brendshme është fakti që është ndaluar, është arrestuar. Po se ku konkretisht të mbetet që ta? Ka pasur një operacion të gjerë me një pranit të shtuar të punojësve të policisë. Dhe më thënë, ka qenë prioriteti i ditës. Ndalimi, identifikimi dhe ndalimi i këti autorit. Ka pasur një mega operacion, le të themi. Dhe janë njoftimet e para që thonë që ka qenë informacion i marë po në mënyrë, në rrugë operative, që kanë quar atje. Nuk është e konfirmuar asgjë nga këto. Ende, më gjithë të thash, nga Ministria e Brendshme, zyrtarisht të konfirmuar më vjen vetëm që po, është arrestuar, është ndaluar, po se si, është ndaluar, pa tjetër shëmbetet. E konfirmuar është që ka, janë marë, me këta operacion ka pasur një numër të jashtëzakonshëm, punojësish policisë, dhe të gjitha strukturat e tjera të cilat kanë pasur të mundur, të bëjnë të mundur këtë, dhe kanë shfrytëzuar operacionet të marë në rrugë operative. Dhe pikërisht në këtë fakt paktën ato, çfarë ne dim, Vangjeli, është se të gjitha, po themi, ngjarje, dinamika dhe vendet, sepse ka ndodhur në tre vende të ndryshme, në zonën e Astirit, në Kodërkamës dhe në Paskuqan, ka vepruar i vetëm. Paktën deri më tani, se nuk kemi asnjë të dhënë tjetër nga hetimet, nëse ka patur ndonjë bashkëpunëtor apo jo. Është ende erët për të folur për këto dhe pritet konfirmimi zyrtar. Ka një konferencë cilë do të mbahet në orën 19:30. Mbas pak që do të rrëfej detajet e operacionit. Lajmi mirë është që i dyshuari kryesor tashmë është i izoluar dhe ai nuk mund të bëjë më keq. Dhe me të gjitha gjasat nuk do të bëjë më keq për një kohë shumë të gjatë. Tani çështja është, pyetja e madhe është kur dali në pa ngjarje kaq të trishta, kaq tragjike për vendin tonë. Është kamban që duhet vetëm për atë ngjarje, izolohet vetëm ngjarja, sepse ju thatë më parë që ka shumë raste, mund të ketë personazhe me rrezikshmëri të lartë në çdo qytet të Tiranës. Është një kamban e cila do të dëgjohet edhe nesër, më shumë se të merresh me ngjarjen konkrete, kjo kamban bie për të treguar se si duhet të funksionojë ndryshe sistemi. Sepse të marrë që mund të bëjnë gjëra të tilla, që individët të cilët në një moment të caktuar të shmënden, apo kryen krimet të frikshme, është një gjë e cilë është e pashmangshme dhe mund të ndohë. Rëndësi ka se si vepron sistemi për të parandaluar sa të mund histori të tilla dhe si reagon më pas. Në më thënë, ajo të rësi halkash ju përmëndet pak më parë, nëse do të kishin funksionuar qofte dhe në rasin e këti individin, do shta do të kishin shmangur këtë tragedit e cila e pasurur me këtë lojt detaj, është jeton ju, bët edhe më tragjike. Edhe një detaj do të ndaleshim tek lidhja me 31 vjeçaren e Tleva Kurti,
në Kodërkamës, në fakt, vllajet Leva Kurtit vuan dënimin e përjetshëm, të paktën ka marrë masën e sigurisë me dënim me burgim të përjetshëm si rrjedhoi e veprës penale të marrjes së jetës në 2018 pikërisht në Kamës, teksa së bashku me një tjetër bashkëpunëtor i dënuar me 24 vite burg, tentojnë të vjedhin në një market të një familjeje, i humb jetën, pra i marrin jetën bashkëshortit edhe bashkëshortes në sytë të djalit të mitur 6 vjeç aso kohe. E si rrjedhoi ai ka qenë në të njëjtën qeli ose në të njëjtin burg me Dan Hutrën. Të paktën nga disa nga deklaratat e vllajt e Leva Kurtit ditën e sotme, ai ka theksuar se paraqiste rrezikshmëritë e lartë edhe në burg dhe në disa raste e kishte kërcënuar për të marrë jetën. Por të paktën të dhëna tregojnë që nuk ka lidhje hakmarrjeje me ngjarjen e 2018-s. Këto janë tani detaje anësore, të cilët nuk është se i shtojnë gjëngjarjes në përgjithësi, janë elemente të asaj që e mund të konsiderohet edhe kuriozitet gazetaresk ose një provë më shumë për të rrëfyer që çfarë mund të ishte bërë ndryshe për të ndaluar mbritjen e një dite të tillë. Janë detaje të cilat mbeten të gjitha për të sqaruar dhe dinamika është ende e paqartë, arsyet dhe motivet sërisht ende të paqarta. Por, gjithsesi, në anën psikologjike, Ariana, pikërisht edhe këtë që unë referova për marrëdhënjet që kishte në burg edhe me vllajën e Leva Kurtit, në fakt, duhet të merrej më një herë, qoftë edhe nga shërbimet sociale, si referencë, në faktin që mund të jetë referuar kjo dhunë që kishin mes njëri tjetrit palët për ta shmangur, pra mund të bëhej diçka për ta shmangur ditën e sotme? Matilda, pa tjetër që ka protokoll e punet, punojnësve psikosocial që janë të atashuar pranë institucioneve të vuajtjes së dënimit, dhe ato që ti përmende pak më përpara, tregojnë më së miri dhe ndërtimin e personalitetit të autorit të veprës penale në fjalë për cilin e jemi duke diskutuar. Kur flasim për karakteristikat të personalitetit, është shumë e lehtë dhe shumë e dallueshme që ti të vëzhgosh mënyrën e të menduarit, mënyrën e të sjellurit, veprimeve që bën individi, dhe ti mund të mbash shënime dhe këto shënime të jenë të nevojshme në atë, po themi, kartelën e çdo individi i cili ndodhet brenda institucionit të vuajtjes së dënimit, për marrëdhëniet që ka brenda atij institucionit, mënyrën e të sjellurit, veprimet që ai bën, sa rrezikshmëri ka, sa kërcënues është brenda atij institucioni. Unë dhe tosha që në rastin konkret, vepra që ka kryer është si një forum hakmarje, do të thosha, për të vendosur ndoshta reputacionin e ti, qoftë edhe atë që ne i themi për të fituar pak a shumë ose për të ngritur pjesën e personalitetit që ndoshta ai mendonte që në institucionin e vuajtjes së dënimit ndoshta nuk ka qenë aty ku ai ka dashur të jetë. Këto janë të gjitha aludimet çfarë mund të bëjmë tashi, sepse kjo është një vëzhgim i jashtëm që ne bëjmë të situatës. Po. Por nëse do të jenë me prova konkrete dhe për të parë pasaj çfarë ka ndodhur, cilat janë alibit, është më e lehtë pasaj për të formuar edhe një profil të vërtetë autorit të veprës penale për çdo krim që ai ka kryer. Megjithatë, Ariana, ndërkohë ka ardhur një reagim zyrtar nga ministri i Brendshëm zoti Bledi Çuçi, e lexojmë së bashku për gëzimin e policisë së shtetit për arrestimin e një kriminali të rregjur që sot mori jetë pafajshme në Kamës. Një ngjarje e rëndë që mund të ishte shmangur nëse autori do të ishte në burg nga sistemi i drejtësisë në të shkuarën për skedën e tij kriminale. Edhe një herë policia e shtetit dëshmoi profesionalizëm dhe bëri detyrën duke çuar prapa hekurave autorin që nuk duhet më kurrësi t'i shpëtoi ndëshkimit më të ashpër të drejtësisë. Ngushëllime e familjeve të viktimave, mbështetje për policinë e shtetit, ka qenë ky reagim i fundit i ministrit Çuçi. Në fakt, doja koment edhe nga Ariana, po edhe nga zoti Vangjeli. Edhe ministri Çuçi. Po pra, sapo ka pasur të bëj. Po. Po. Të bëj një ndërhyrje të vogël, mua më vjen mirë që këto deklarata janë të menjëhershme, por më vjen keq dhe duhet të pranojmë të gjithë që persona të tillë, të cilët paraqesin rrezikshmëri për vepra të tilla, sepse nuk është një vepër që ka kryer, por janë të njëpasnjëshme,
sado e formës së lehtë të mesme apo të rëndë të ketë qenë vepra penale që ka kryer, ne dim që ato që ne i themi institucionet e policisë, ose më saktë në vend banimet ku këta individ jetojnë, pa tjetër që duhet të kenë të dhëna për këta individ, pa tjetër që duhet të ndiqen këta individ, sepse ne kemi paguen njërë... Kush i ka të dhëna të, Ariana, prit pak tani, sepse nëse mundohemi ta kuptojme edhe më mirë dhe më me detaje reagimin e Ministrit Çuçi, ndërtë të tjera, a i thot që do të duhet të ishte në burg nga sistemi i drejtësisë në të shkuarën për skedën e ti kriminale. Po nga ana tjetër, policia e shtetit ka një skedim të rekordeve ti kriminale? Po pa tjetër, Matilda, kjo është ja hedhë shpajnë në një institucion në institucion tjetër, dhe më vjen keq do me thanë, kur dëgjon në gjërat të tila, sepse duhet të pranojnë që sa do pak apo shumë, se cili për institucioneve ka pjesën e vetë të fajt. Ne dim shumë mirë që në çdo zonë ka një të plot fuqishëm të lagjes, i cili merret sidomos me personat të cilët paraqesin rrezikshmëri për komunitetin. Dhe kur themi rrezikshmëri për komunitetin, këto persona duhet patjetër të jenë brenda institucioneve të vuajtjes së dënimit, nuk mund të dalin as me shërbim prove. Pra, unë do thosha që nuk është bërë aq sa duhet në drejtimin e duhur nga organet policore. Pra, nuk mund të kemi brenda një dite një numër kaq të lartë vrasjesh vetëm nga një person. Pra, çfarë kanë bërë këto njerëz? Sepse duhet kemi parasysh që atë punë që punojnë si social, bën në protokollet e tij të punës, duhet patjetër të bashkëpunojë me pjesën tjetër të stafit që janë brenda institucioneve, dhe këto individ bashkëpunojnë me pjesën tjetër të individëve të cilët punojnë në institucione që janë jashtë institucionit të vuajtjes së dënimit. Pra, gjatë gjithë kohës këto duhen mbajtur në vëzhgim, pa tjetër, sepse a i mund të dali sot nga burgu dhe pikërisht atë ditë që del, a i mund të krye një vrasje. Po. Pra, nuk mund të lëshosh një individ i cili ka precedent të tillë, ti ta hedhësh në komunitet dhe të pretendosh që ai do të cilë shumë mirë. Atër paralelisht në ekran, Ariana, me qënëse i edhe në Skype, nuk ndoshta e ketë pa mundur të shosh, kemi ndjerë kështu edhe një foto të momenteve të ndalimit, shoqërimit, pra të arrestimit nga forsat pikërisht të policisë së shtetit, krimeve të rënda, dhe të paktën si pas informacioneve, edhe zyrtare tashmë është arrestuar përgjatë lënd fillit të sharrës. Ky është momenti cili, në të cilin është prangosur pra autori Dan Hutra. Theksohet se gjatë momentit të arrestimit ka patur me vete edhe armën e krimit të ditës së sotme. Vangjeli, kishe përshkruar diçka? Do të thotë diçka që reagimi që bën ministri i Brendshëm. Kjo do të ishte një reagim i përshtatshëm nëse do të bëhej nga drejtori i policisë. I policisë, po. I cili do të fliste për strukturën e policisë së shtetit, e cila po ka së paku në finale e ka mundur të arrestoj të dyshuarin për vrasje dhe ka shmangur ndoshta dhe një zinxhir të mundshëm krimesh të tjera. Ndërkohë që ministri i Brendshëm si njëri politik do të duhet ndoshta jo thjesht të fajsonte sistemin e drejtësisë, po të rrëfende më së miri se ku ka dështuar sistemin në përgjithësi. Po. Jo njëri pushtet, po një sistem i tërë i cili përfshin jo vetëm policinë, jo vetëm drejtësinë, por gjithë shoqërinë shqiptare. Që do të thotë, ne kujtohemi për viktimat mbasi kemi dëgjuar të shtënat e Kalashnikovit. Dhe shumë pak bëjmë për parandalimin e këtyre gjërave. Nëse i shikojmë gjërat me idenë që unë jam në rregull, po gaboj tjetri, atëherë tani sërish kemi lënë një shtek parandalimi. Kemi lënë një shtek hapur që kjo gjë të ndodh edhe nesër. Atëherë, Vangjeli, kur flasim për parandalimin, në fakt edhe me zonjën Muç, apo edhe në momentet të tjera, në ngjarjeve për fat të keq të trishta të kësaj natyre, gjithnjë jemi ndalur specifikisht edhe tek policia e shtetit. A mundet policia e shtetit parandalojë ngjarje të tilla? Pse bëj këtë pyetje? Sepse shpesh policia e shtetit angazhohet në fushata dhe operacione të ndryshme, dhe si rrjedhoi, a ka kapacitete logjistike mjaftueshëm? E ka të pamundur të parandaloj çdo ngjarje kriminale, është logjike një gjë e tillë. Ajo çfarë kërkohet është të minimizohen hapësirat për të ndodhur ngjarje të tilla kriminale, të kufizohen mjetet dhe individët të cilët janë subjekt
që mund të bëjnë gjëra të tilla, po nuk mund të i bëj pra të thash edhe njëherë vetëm policia e shtetit. Nëse zotëria ka pasur probleme të shëndetit mendor, ai do të duhet të kishte një dënim plotësues në institucionet të caktuara. Sa ekzistojnë, si ekzistojnë, cilat janë të gjitha këto halka. Tash edhe njëherë, ky është një debat i cili me të gjitha gjasat, një lloj siç është bërdie, po bëhet sot. Dhe mos e dhënë Zoti që të bëhet sërish me po të njëjtat fjalë, në të njëjtën mënyrë edhe nesër. Ariana, edhe një detaj të fundit, në fakt është marrë një iniciativë kryesisht për ata personazhe të cilët kryejnë vepra të abuzimit dhe të dhunës edhe seksuale me të miturit, për t'i evidentuar, për t'i regjistruar në regjistra. Por, ndoshta edhe këto element si autori mbrëmjes sotme, pra autori ditës së sotme, do duhej që të shënohet, pra të njiheshin rekordet e gjitha personazheve. Matilda, nuk besoj se shoqëria jonë ka kapacitetin e duhur për të shkuar dhe për të hapur një regjistër dhe për të parë emrat dhe për të kërkuar kush është X-i apo Y-i. Ajo që ne duhet të bëjmë dhe duhet të ngrem zërin të gjithë si shoqëri, qoftë edhe nga ana profesionale, kur flas për organet policore, ne i kemi armët në mënyrë poshtite në mënyrë ilegale. Pra ti armët i ke sheshit. Problemi është si mundet ky njeri në ditët e sotme, kur ne kemi nxjerr një ligj për çarmatosjen, si mundet të blesh një armë kaq mënyrë të lirshme, dhe aq më tepër nuk bëhet fjalë për një armë të thjeshtë, po bëhet fjalë për një armë automatike. Pra kjo tregon më së miri dhe paaftësinë e institucioneve tona për të punuar në këtë drejtim. Ne kemi pasur një problem shumë të madh gjakmarrje në Shqipëri dhe unë do thosha që vazhdon dhe është një plagë shoqërisë shqiptare. Por në ditët e sotme, në 2023-shin, janë ndërtuar parfund, po hapen tunele, po çahen male, dhe ti nuk arrin do të mbledhësh armët në popull, pra unë do tosha që është e gjithë faj institucioneve që ne po arrim deri këtu. Dhe ai agresivitet, sepse janë shumë faktorë të lidhurë, nuk është vetëm një element që e shtyu këtë individ dhe e çoi drejt këti krimi makabër që ka kryer. Unë do thosha që ne kemi shumë probleme si shoqëri. Të gjitha shoqërit që bëjnë një kalim të fuqishëm nga një sistem në një sistem tjetër, patjetër që do t'i kenë edhe më të prekshme këto problematika, edhe më të ndjeshme. Problemi është që institucionet duhet të vazhdojnë të punojnë mosrreshtin së punuarit, sidomos me edukimin e të rinjve, sepse ne kemi kriminalitet shumë të rritur në numrin e të rinjve, tek adoleshentët sidomos. Për fat të keq tek adoleshentët, Ariana, sidomos gjatë kësaj jave së fundit, çdo dy ditë ose çdo ditë shohim video të dhunës vajzat me vajzat, djemt me djemt, dhe ajo është një tjetër fenomen shumë shqetësues dhe shumë problematik për gjithë ne. Pra kjo tregon edhe një herë paaftësinë që ne kemi në edukimin e brezit të ri. Që të parandalosh, do të thotë edukosh, do të thotë arsimosh, do të thotë ndërgjegjësosh. Nuk mund të bësh fushatë se fitove një projekt, mbaroi projekti dhe ta ndërpresësh aty. Fushata duhet të jetë e vazhdueshme, duhet të jetë kontribut multidisiplinar nga përfaqësues të gjithë institucioneve për të ngritur zërin për fenomene të tilla, për të si të thuash, për ta sensibilizuar opinionin publik, komunitetet në përgjithësi, shoqërinë në përgjithësi, mos jeni indiferent, sepse jemi bërë indiferent. Nuk duam të raportojmë ngjarje që ne i shohim në jetën e përditshme. Nuk duam të prekemi sepse e dim se si janë ndërtuar institucionet tek ne. Dhe unë në një farë mënyre nuk i vë faj as shoqërisë shqiptare, sepse dënimet që i jepen janë dënimet të padrejta. Ndonjëherë njerëzit kërkojnë të vendosin drejtësi duke e vendosur vetë të drejtësi. Pra, gjë që nuk duhet të ndodhë dhe besoj, ne po pretendojmë të hymë në komunitetin europian, po me këto armë rrugëve, nuk besoj që do të na pranoj njëri, dhe kryeministri duhet të pranoj këtë fakt të mendoj më së miri që këto armë gjënde në duart e gjithkujt. Pavarësisht nëse është me sëmundje të shëndetit mendor, është një individ i shëndetshëm nga ana mendore, pra këto armë ne i kemi sheshit. Po, po Vangjeli, një komend fundit? Nëse kam problemi i armëve është kam një opinion disi më të ndryshëm në këtë histori, por është gjatë për të folur. Faleminderit shumë. Kush niset për të bërë një krim,
arin të siguroj edhe mjetin, qofte edhe nëse pistoleta e vetme do të ndodhe, diku e fshehur, do të gjende për të përdorur. Është një element më shumë, për nuk është ky, e që bëhet, më shumë se çarmatosja e popullatës, nga to që quen armë, dhe na duhet çarmatosja e mentalitetit tonë, që mendojmë se mund të bëjmë drejtësi vetë, çarmatosja e mentalitetit tonë të e përsisë së të fortit mbi të dobtit, çarmatosja e mendësisë sonë që mëkat dhe krye krim në Tiranë vazhdon të quaj varfërinë. Faleminderit shumë që ishim me mua në studio sot. Faleminderit Ariana Muça për kohën dhe mundësinë. Faleminderit juve. Faleminderit të nderuar shikues për vëmendjen e treguar, ishte gjithçka për këtë hapësirë informative. Bashkë natën e mirë.